Kafshimi, dashur miq, për njerëzit është shumë e rëndësishme, jo vetëm sepse tregon kujdesin që kanë ata për veten e tyre, por shfaq edhe një pjesë të karakterit dhe të personalitetit të këtyre njerëzve. Prandaj edhe këto bizneset e parukerive apo qendrave të bukurisë kanë filluar të kenë shumë punë kohët e fundit, ku, si gjithmonë, kliente të rregullta, kliente shumë preferenciale, janë pa diskutim dy bukuroshet tona bjonde. I shohim se ç'po bëjnë atje. Mi goce, goce, sa i ngjan një shoqes time time. Vetëm se ajo kovën e mban në shtëpi, jo në kokë. Kovë, si është puna? Jo, me, unë nuk kam asnjë kovë në shtëpi, kam vënë pompë. Ua, pse në shtëpi bën pompa ti me, nuk i bën makinë? Jo, në makinë bëj pazarin. Edhe unë për pazar isha nisur, motra, po thash të vëja një maskë njëherë që dukesha më e bukur. Pse do vjedhësh supermarketin? Po jo, me maskën e vë këtu në parukeri. Edhe parukeri do e vjedhësh? Po është maskë për fytyrë të stresuar, mi. Ah, prandaj vjedh ti se je e stresuar. Ah, si ato aktoret e filmave. Ku janë? Ku janë? Se duhet të marr një autograf. Pa me po, e kanë makina tepër, ato do t'japin një ty. Bova, unë nuk kam makinë vetë. Makinë. Sa i ngjaj një shoqes time. I ngjaj shumë me? Po, shumë, edhe ajo ka makinë. Lëre goce, mos më kujto makinën se më ka ngelur mbyllur. Në shtëpi? Po jo, me më ka ngelur çelësi brenda në makinë dhe nuk po e hap dot. Më dëgjo mua, lëre të qetësohet se hapet nesër vetë. Po mamin që e ka brenda dhe mërzitet, që t'i bëj unë? Po lëremi dhe mamin të qetësohet, më beso. Po jo, mi se kështu e lash dhe njerë dhe ma mori karrotreci mamen. Po babi, çfarë bëri? Po hiç, po flinte gjumë se dilja mbrapa. Mbrapa, si është puna? S'po kanë marrë fare formë këtu mbrapa, mi ti. Po pse me, sa ke matën kokë ti, sa ditë? 3 ditë, mi. Erdha të shtunën unë këtu. Të dielën e bënte pushim, sot, ja, 3 ditë. Të shkretat sa gjynaf që janë, vetëm një ditë bë kam pushim. Po, pra, po, të të bëj një pyetje. Ha me. A ke të dashur ti? Shumë fare. Kam 6 ditë që jam ndarë. Se një shoqja ime. Po ti mi? Unë kam 6 ditë që jam lidhur. Si një shoqja ime. Ua! Që kemi të dyja si shoqe tona. Gëzohem, unë jam Pamela. Gëzohem, unë jam Cindy. Që kemi ne. Ua, e more vesh ti mi? Një shoqja ime ka 6 ditë që është lidhur me të dashurin e shoqës së vet. Po ti mi e more vesh? Një shoqja ime ka 6 ditë që është ndarë nga i dashuri që e mori ajo shoqja vet. Ua, sa të poshtra që janë këto femrat mi. Prandaj kurrë mos u lidh me një femër. Pa, ashtu është. Shumë mirë e the. Po me çfarë të lidhemi, s'po na i var njeri. S'ke me çfarë të lidhemi fare. Sa të bukur të ka marrë fytyra!